për të gjithë personat më ngrata, Republikën e Shqipërisë. SPAC ka kërkuar nga ana e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe autoritetet më sidhni të gjithë dokumentacionit të cilët në Shqipëri përbëjnë vepër penale të cilët ne mund të fillojmë hetime. Dhe për të gjithë po vinë dokumentacione. Krahas dokumentacione që po sjell Evropa, edhe dokumentacione se çfarë veprimdarie mund të jetë kryer, që ata e kanë marrë dhe e kanë pasur për problemet e tyre hetimore, por edhe një gjë tjetër, Sky. Përgjimet që po vinë nga Italia me mira përgjime, nuk kanë të bëjnë me organizatat kriminale, midis tyre që kanë folur, por disa prej tyre do të dalin gradualisht, kanë të bëjnë edhe me komunikimin midis krimit organizuar dhe politikanëve, qoftë qendror, qoftë lokal. Prof, gjithsesi në rastin konkret, në çështë do flasim për çështjen Dako, më fal, për çështjen Dako kemi dy akuza për shpërdorim detyre. Këtu nuk kemi të bëjmë fare as me krim të organizuar, as me, domethënë nuk dihet nëse unë fola në parim, nuk fola për rastin konkret. Pra ju thash çfarë misioni ka SPAC-u aktualisht? Në rastin konkret. Ky është misioni. Dhe amerikanët Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë filluar të sjellin dokumente. Kemi të bëjmë me një person ngrata i cili po ndëshkohet sepse është non grata dhe kjo akuzë u mor dhe u përdor në këtë nivel sepse është non grata apo sepse është një akuzë e mirë fillt. Ktu është diskutimi. Pse bëjmë këtë në rastin Dako? Se kush mund vijoj drejtësia që nëpërmjet dizenjimeve politike të vijohet një gjueti individësh e kopsitur ose jo? Po Dako është në pushtet, nuk mund të ketë objektin gjuetie, se ky është tani ta përmbysësh. Si që nga në pushtet o xhej tani. Si është në pushtet Dako? Dako është i rënë Dako në pushtet. Dako është në pushtet, një më i pushtet si Durrësi tani. Dako. Po folim duke se na ka prapa skenë, a në rregull erë të teatrit i madh. Jo më jo. Mund të ketë fije prapa skenë në pushtet. Po është vërtet asnjë lloj pushteti. Por të një sekond, unë teatrin e di një gjë më të vërtetë se e vërteta. Por nuk është ky rast afash. Madje realiteti i paraprim filmit.